Rikthehemi në studio, jemi duke biseduar për Mbipeshën tek fëmijët, do që më shton një kronik, disa prej statistikave dhe atë se shpjegon se çfarë quhet Mbipeshë në fakt. Doktoresh, Mbipesha tek fëmijët është faktor gjenetik apo është stili jetesës në kohët e sotme? Mbipesha, themi, është një problem si dhe obeziteti, janë të dy nocionet problematike mjaft si në Kosovë ashtu dhe në barë botën. Kështu që një farë forme problematika është në rritje sipër. Mendohet që prevalenca e problemit mbipeshës dhe obezitetit është trefishu. Nga përvoja flas që edhe në Kosovë kemi rritjen e numrit fëmijëve me mbipeshë dhe obezitet. Fatbarësi është që lajmërohen dhe kërkojnë ndihmë profesionale në këtë drejtim. Nuk mund të them që është problem gjenetik. Do thotë problemet gjenetike janë në një masë fare të vogël në krahasim me probleme tjera të cilat janë më shumë të ndërlidhura me lajmërimin e saj. Kështu që fare thjesht një deponim i madh i indi diamor në trupin e njeriut definohet me terminologjinë e obezitetit. Dhe si shkaktar, ky që ka mujt me shkaktu një gjendje të tillë është kur vjen deri te një mos ekuilibrim mes marrjes ushqimit, marrjes kalorive dhe shpenzimit tyre. Do thotë në këtë aspekt ushqyerja është ai elementi kyç në qoftë se marrim më tepër kalori se sa që duhet, dhe problematika e dytë që ndërlidhet me të është mos aktiviteti fizik. Dhe që të dyja së bashku, rritja mos aktivitetit dhe rritja kalorive të ushqimit në fund përfundojnë me problemin e mbipeshës dhe terminologjisë më të rëndë, kur pesha është më e madhe, obeziteti. Do thotë është një dallim këtu i vogël në mes të mbipeshës dhe obezitetit. Është dallim i vogël, shprehet në bazë të indeksit masës trupore, kështu që mbipesha është rrezik i lartë për obezitet, kërkon një vëmendje më të madhe, atë llogaritmi e kumbas peshës trupore, gjatësisë trupore të fëmijët, edhe në bazë të asaj dhe mandej definohet. Do thotë gjitha këto cilat i përmende, kequshqyeshmëria, mungesa e aktiviteteve fizike, gjitha këto vinë, do thotë dhe shkaktojnë mbipeshën apo obezitetin tek fëmijët. Absolut po. Rëndësinë e ushtrimeve në këtë rast, profesor. Sa e dim rëndësinë, nëse ata janë fëmijë dvegjël, ndoshta nuk mund t'i kuptojnë mirë, po janë prindrit ata të cilët duhet kujdesin më shumë për fëmijët. Sigurisht, roli i prindërve është jashtëzakonisht i madh për arsye se ka plot ullumtime që e vërtetojnë në fakt që sa më i madh niveli i edukimit të prindërve në këtë rast, edhe vetdia e tyre rreth problematikave shëndetësore fëmijëve në këtë rast, çaq më të vogla i kanë gjasat fëmijët që janë eventualisht obez, me mbipeshë ose obez. Sa i përket aktivitetit fizik ose aktiviteteve që ata mundën me i bo, në fakt, çfarë do aktiviteti i cili rezulton përfundimisht me shpenzim të energjisë ose me djegje të kalorive mund të ketë dobi fitimprurëse për shëndetin e individëve. Në fakt, për organizatës botërore të shëndetësisë rekomandohen dikon për fëmijët rreth 60 minuta në ditë, të paktën 5 ditë në javë aktivitet fizik, ndërsa për ata individë që kanë probleme me mbipeshë edhe obezitet, në fakt duhet që t'i arrin dikon rreth 90 minuta në javë, 90 minuta në ditë, një aktivitet fizik, në mënyrë që përfundimisht të arrin benefite shëndetësore edhe eventualisht reduktim të masës yndyrore. Ushtrimet tjera cilat ata mund t'i bëjnë, në fakt janë për shembull vrapimet ndryshme, ushtrime me peshë trupore, edhe pse kjo mund të jetë një temë tabu, po prapse ka plot ullumtime cilat i vërtetojnë efektet pozitive në shëndetin e fëmijëve dhe në anën tjetër nuk janë as pak të dëmshme. Po, doktoresh, na trego pak nga përvoja juaj, do të thotë përmendet që është në rritje numri. Sa është shqetësuese edhe për vetë fëmijët dhe sa i bën kjo ndoshta të mos ndihen edhe mirë, shëndetshëm, gjitha këto? Po, thanë vërtetën. Edhe rolin e prindve në këtë rast? Ne në aspektin e hullumtimeve dhe vlerësimeve të problematikës mbipeshës, si pediatër i definojmë disa periudha kritike të fëmijët, gjatë të cilave është shumë e rëndësi që të kihet kujdes që të mos shtohet pesha jashtë normës. Do kisha filluar prej periudhës para koncepcionit, do të thotë periudha para se një femër të planifikon një shtatzani, është shumë e rëndësi që pesha trupore saj të jetë në kuadri normal, edhe pesha trupore edhe babait, se dhe na drejtim ka elemente që dhe ajo mundet me... Se nëna nësë është më shëndosh, probabiliteti është më i madha?
Nëse nëna është më e shëndosh, mundësitë dhe rritja e atij fëmiu në mesin në cilën zhvillohet në mitër është problematike dhe mandej ju jap predispozita më vonë gjatë fëmijërisë dhe në adoleshencë me qenë obez. Prandaj duhet para koncepcionit të hynë të shëndosha, nëna duhet të ketë kujdes në 3 mujorin e parë të shtatzanisë, mos marrë deri te shtimi i madh i peshës, ushqyerja e saj është shumë e rëndësishme dhe sa do të shtoj peshë gjatë të shtatzanisë. Dhe mandej, pas lindjes fëmijët, veç dalim në formën tjetër për ciljes fëmijëve ku në vitin e parë të jetës është shumë e rëndësishme që të mos vjen deri te shtimi shumë i madh i peshës. Dhe ne si pediatër shumë e favorizojmë gjithënjen. Gjitha nënave ju propozohet që 6 muajt e parë të ushqehen me gjithë fëmijët, me të vetmin kush që të kenë një shëndet sa më të mirë. Dhe periudhë tjetër kritike është edhe periudha e moshës parashkollore, prej moshës 3 deri në 5 vjet, kur edhe është periudhë kur fëmijët pak a shumë fillojnë ushqehen pak edhe me ushqime tjera të cilat nuk lejohen ma shumë të ëmbla, ma shumë të yndyrshme, dhe mandej periudha tjetër është periudha e pubertetit. Do të thotë në këto periudha kritike duhet pasur vëmendje shumë të madhe. Është problem mjaft i madh, ngërthen në vete problem të madh shëndetësor, por nuk lihet anash edhe problematika psikologjike e fëmijës. Meqense secili fëmijë i cili ballafaqohet me një realitet të tillë mund të pasojë edhe me stigmatizim, do të thotë të ndihet i turpruar në mesin ku ai rritet dhe zhvillohet nga mesi, dhe më vonë pasojnë edhe probleme tjera, depresioni dhe gjitha ato. Mirë, po ka elemente të mira për mu luftu, ka elemente të mira për mu parandalu, dhe qëllimi kryesor i mjekësisë dhe kritereve të reja të OBSH-s që i ka formulu me vite të tëra, por që i ka potencu shumë në vitin 2017, është që secili shtet të ndërtoj politikat mira të qeverisjes, meqense nuk është problemi vetëm në familje, po është problemi madh i gjithë shoqërisë që duhet ndërmarrë masë. Po, doktoresh, mund të jetë kjo edhe frika e prindërve, sidomos e nënave që do thotë nga 6 mujori fillojnë edhe t'i ushqejnë, dhe ajo frika që mos po mbesin të uritur dhe do thotë japin fëmijës për të ngrënë më shumë se sa që duhet. Mund ndikoj edhe kjo në Mbipeshën, duhet zgjedhen edhe ushqimet, klasifikohen? Unë mendoj që është pak edhe perceptim kulturor. Do të thotë si shoqëri në tranzicion, perceptimi i kulturës tonë ka qenë që një fëmijë është i shëndetshëm nëse është fëmijë i plot. Dhe në atë formë është shiqu, dhe në qoftë se diçka është shiqu në mënyrë traditës kulturore tonë në atë formë, atëherë edhe secila nanë aludon që fëmiu i saj të jetë me peshë më të madhe, të jetë më i plot. Dhe nuk zgjedh forma për me ardhur deri te një gjë e tillë, pason edhe keq ushqyerja, pason edhe keq informimi, nuk ipen produktet që duhet ipen, tentohet që të shtohet pesha, dhe kjo kërkon angazhim shumë të madh që nënat të informohen nga secila strukturë edukative për mos me ardhur deri te një zhvillim i tillë jo i mirë. Po. Profesor, kemi problemin tjetër. Në rast se nuk është mundësia për të shku dhe për ndjek aktivitete ndryshme fizike që mund të jenë edhe të kushtueshme për familjen, kemi orën e edukatës fizike në shkolla, por mungesë të kushteve, mungesë të infrastrukturës, shumë shpesh edhe kjo orë nuk mbahet. Sigurisht, po që është tash paraprakisht, do më thonë rekomandimet janë 60 minuta në ditë, paktën 60 minuta në ditë ose 90 minuta në ditë për ata që janë me mbipeshë ose që janë obez. Në kurrikulin ose në sistemin e edukimit fizik në Kosovë, do më thonë, i kemi 2 orë edukatë fizike në javë. Por a i mbaj. Në fakt, kjo është problem hala më i madh, për arsye se zakonisht ka një neglizhencë edhe nga profesorët e edukimit fizik edhe sportit, po edhe nga strukturat menaxheriale edhe të shkollave ose drejtoritë e arsimit në përgjithësi, që eventualisht orën e edukimit fizik ta shfrytëzojnë për qëllime tjera ose zaventësim të orëve të munguara apo të humbura në programin mësimor. Kështu që në këtë rast problematika është më e madhe. Në fakt, sidomos te individet me mbipeshë ose obezitet, ka një stres të vërtetuar shkencërisht, psikologjik më të madh, sidomos te ata në orën e edukimit fizik, për arsye se nuk mundën mi ekzekutu elementet në mënyrën e duhur, sikurse të gjithë kolegët e tyre ose shokët e tyre me peshë normale, edhe një stres i tepruar psikologjik për arsye se pastaj mund ndodhin ngacmime apo forma të ndryshme të bullingut që përfundimisht rezulton në një
jo mirëqenie psikologjike të atyre individëve. Kështu që sigurisht, për post shkollës, rol të madh luan sigurisht edhe ambientet ose hapësirat hapësirat publike të ndryshme, për shembull për aktivitet fizik, që janë fushët, terrenet sportive, parqet e tjera. Po dhe këto i kemi në mungesë. Po sigurisht që po, në fakt për përpjestimi për kokë banori edhe hapësirat ekzistuese, jo vetëm qytetin e Prishtinës, po në Kosovë në përgjithësi janë në disproporcion të thellë. Kështu që nevojitet një investim më serioz në gjitha komunat në përgjithësi që përfundimisht të krijohen kushte adekuate për marrje me aktivitet fizik nga gjitha grupë moshat, jo vetëm fëmijët në këtë rast. Po, doktoresh, është me rrezikuar kjo mosha 6 mujorshi, do thotë se thatë më herë që preferoni deri në moshën 6 mujore të ushqehet fëmiu me gji, më pastaj fillon edhe ushqehet nga pak edhe me ushqime të tjera. Është këtu rreziku ku fëmia mund të shtojë peshë më shumë se sa që është e lejuar, apo është ndonjë moshë tjetër ku? Faktikisht, tër viti i parë i jetës duhet shiqohet me kujdes. Kuptohet kur fëmiu ushqehet me gji, zakonisht shtimi në peshë është më gradual, edhe pse ka dhe aty ndonjë veçanti, kur kemi ndonjë çrregullim me natyrë gjenetike. Mirë po shumë e rëndësi që deri në 6 muaj të favorizohet ushqyerja me gji dhe pastaj të fillojnë racionet shtesë. Ne propozojmë rregullat e reja fillimin të ushqimit me perime, mandej me pemë dhe mandej kalohet në drithra, kuptohet ka rëndësi të madhe edhe sasia e porcionit. Edhe është një element shumë e rëndësi që të mos jenë deri te një sasi më madhe se sa që duhet, se ajo mandej përfundon jo mirë. Prandaj kjo është mosha ajo kritike viti i parë. Mandej ishte ajo viti i tretë edhe 5. Mirë po them kjo do një përkrahje shumë të madhe, sikur edhe vetë që thatë jo veç prindërit e kupton edhe fëmijët që janë, po duhet secili njeri nga këndi ku qëndron, duke filluar nga Ministria e Shëndetësisë, Ministria e Arsimit dhe Kulturës, Ministria e Transportit, gjithë këta duhet punuar në këtë drejtim, mënyrë zinxhirore që me ardhur deri te një ambient, se na gjithë e themi që stili shëndosh jetësor është ai kyçi kryesor që jep një parandalim të mbipeshës, edhe obezitetit, dhe për marrë deri te ajo kërkohet një punë më e madhe e gjithë strukturave. Çfarë shkakton? Cilat sëmundje mund t'i shkaktojnë? Ndalemi këtu dhe ti shtjellojmë. Kështu, sikur sëmundje si e para, të shpeshta janë problemet me infeksione respiratore, do të thotë infeksionet e rrugëve të frymarrjes. Këto janë problematika më të shpeshta te fëmijët që kanë peshë më të madhe. Mandej vijnë krizat, ne i themi mjeksi kriza apnee. Ato është krizë kur fëmijët ngelin pa oksigjenim, pa ajër gjatë orëve të natës, për disa sekonda më gjatë, që ajo ndikon jo mirë në zhvillimin e trurit dhe pastaj në zhvillimin trupor. Më pastaj pason problemet më të mëdha tjera shëndetësore, do të thotë hipertensioni dhe sëmundjet e zemrës, do të thotë që në moshën e hershme fëmijët janë të predisponuar për sëmundje kardiovaskulare, mandej vjen problemi me diabetin, problematik në rritje sipër, sikur që po trefishohet numri fëmijëve me obezitet, ashtu kemi edhe trefishim të fëmijëve me diabet, meqense pesha e madhe trupore rrit rrezikun për sëmundjen e sheqerit, për diabetin. Mandej vijnë probleme tjera me ndërtimin e kërcave dhe nyjeve, meqense pesha e madhe bën ngarkesën e tyre dhe kemi ato probleme me ndërtimin e ashtit edhe nyjeve dhe kufizimin e lëvizjeve që lajmërohet. Dhe më pas vinë edhe krejt probleme tjera të natyrës psiqike. Po doktoresh, në këto raste, për shembull, çfarë duhet bëjnë prindrit? Kemi dëgjuar që fëmijët ndoshta mbajnë edhe dieta ndryshme përveç aktiviteteve. Në këtë moshën, cila është delikate, po them sepse është në zhvillim, tyre sa është e nevojshme të mbahet një dietë, apo janë më shumë të preferueshme aktivitetet fizike, sepse mund të jetë edhe rrezikshme. Ta sqarojmë edhe vetë termin dietë, se është me rëndësi për dëgjuesit, do të thotë fjala dietë për ne nuk kupton ushqyerje. Prandaj ne në përgjithësi themi ushqyerje e drejtë. Kur flasim për dietë, ushqyerje e drejtë, ushqyerje e shëndetshme. Prandaj e tregova kur fillova në fillim problematikën, do të thotë nuk mund ta ndajmë problemin e ushqyerjes me aktivitetin fizik. Ata janë dy zinxhir të cilës shkojnë së bashku. Dhe prindërit është shumë e rëndësishme që të jenë përkrahës të fëmijët me këtë problem kur ata ballafaqohen. Do thotë, edhe nëse preferojnë që të bëhet dietë për fëmijët e tyre, duhet dinë dhe duhet të specifikojnë ushqimet se çfarë lloj diete duhet bëhet. Prindëri duhet të jetë përkrahës, e dyta duhet të kërkojnë ndihmë mjekësore,
me kohë, a u kuptu, edhe mandi kur kërkon ndihma mjekësore të përcillet edhe matutje këshilla mjeku dhe të mos çojnë dorë. Meqense se obeziteti tregon një varfshmëri ndaj ushqimit dhe nuk mund të luftohet lehtë. Kërkon një përkrahje shumë të madhe dhe më afatgjate. Po, profesor, sa është vështirë me luftu në këtë kohë në zhvillimit të teknologjisë? Fatkeqësisht shumë vështirë, për arsye se kanë kemi zavendësu si duke gjitha lojrat të cilat i bënim nëpër lagje, i kemi zavendësu me telefona me... Sigurisht, fatkeqësisht ekzistojnë edhe fotografi komike të ndryshme nëpër rrjetet sociale që qarkullojnë fëmijët duke u tërhequr zvarr nga jashtë të futen brenda para disa viteve, ndërsa tash është shumë vështirë që të bëjnë prind që t'i nxjerrin fëmijët e tyre për të lozur jashtë. Edhe ky është problemi i madh në fakt, për arsye se problemi i madh i cili shfaqet në kohën atë shumë të hershme. Në Institutin për kërkime në shëndetin e fëmijëve danez, në fakt është gjetë që formimi i sëmundjeve kardiovaskulare fillon qysh në moshën 5 ose 6 vjeçare, domethënë veç shfaqen shenjat e para të grumbullimit sëmundjeve kardiovaskulare si pasojë e mos aktivitetit. Për arsye se deri në atë kohë ata janë në qerdhe, edhe në shtetin e Danimarkës qerdhja kryesisht vepron gjitha aktivitetet që i bojnë i kanë aktivitete fizike, edhe mësimet që i bojnë përmes aktivitetit fizik. Pastaj futën klasën e parë, duhet që ndrojnë ulur dhe fillimisht kjo është koha kur domethënë fillon grumullimi. Tash të marrim me mend se çka bojnë fëmijët tonë nëpër qerdhet në Kosovë, të cilët kanë hapësira jashtëzakonisht vogla, edhe pothuajse gjatë gjithë kohës qëndrojnë ulur. Po lidhem këtu, dikur ne nëse nuk kemi pas do të thotë kushte edhe infrastrukturë për orë të edukativës fizike, të paktën e kemi zavendësuar me shkuarjen tonë deri në shkollë, kemi ecë në këmbë. Sot është krejt ndryshe. Sot as nuk shkojmë në shkollë me këmbë, do të thotë nuk ecim, vjen transporti në namë. Do të thotë gjitha këtu e kemi zavendësuar. Ndoshta është kjo edhe jeta dinamike prindërve të cilët nuk mund t'i përcjellin, por që duhet dorë ku për ta. Me dojë mos gjithë këto janë faktorë që ndikojnë. Mirë po prapse kërkohet parandalimi i këtyre problemeve. Prandaj është një thirrje shumë e madhe e shoqërisë tonë, e njerëzve që ndërtojnë politikën e ndërtimit edhe zhvillimit të një shoqërie. Ata duhet punuar në atë drejtim, që në rend të parë të sigurohen meset e sigurta për lojë për fëmijë. Të krijohet, meqense fëmijët tash në shumtën e rasteve i kemi edhe në shkolla ku qëndrimi i tyre është i gjatë, të jetë ushqyerja drejtë në shkolla ku ata janë. Në anën tjetër të referohen dhe të përcillen me kohë, se shpesh herë perceptimi i gabueshëm nuk i referon edhe fëmijët me kohë për me kërku ndihmë mjekësore, dhe ata mbesin shpejt në periudhën kur kanë qenë kritike dhe kanë mujtë me u kthy në normale pa ndonjë problem të madh. Dhe në anën tjetër, kërkesë kishte me qenë, ashtu edhe për mediat, ne kemi në shumtën e rasteve një marketing të tërë të ushqimit jo të drejtë. Kështu që këto e kisha adresu dhe televizionit ju dhe çdo televizioni tjetër. Shpesh herë i shohim gjërat e tilla dhe nëse ne lejojmë një marketing të tillë, atëherë edhe popullatën nuk mujmë me eduku për një ushqyerje të drejtë. Nëse nuk kemi kohë për aktivitete fizike, në fakt nëse prindrit nuk kanë mundësi për gjetur kohë për t'i dërgu, disa prej ushtrimeve mund bëhen edhe në shtëpi, apo jo? Po sigurisht. Ata sigurisht mund bëhen për shembull lëvizje, ulje të ndryshme në vend, ecje me një intensitet pak më të rritun, e tjera, ose për shembull ecja, ngjitja edhe zbritja e shkallëve, e forma të ndryshme të aktiviteteve të cilat përfundimisht do të rezultonin në një përmirësim të shëndetit tyre dhe gjendjes përgjithshme shëndetësore të tyre. Mirë, qenë se jemi krejt në fund, doktoresh, ka shumë fëmijë, bebe, do thotë që në gjuhën popullore ju japim shumë epitete si fëmijë i shëndosh, rumbullak, fëmijë i duq, dhe janë pikërisht nënat ato të cilat do thotë çdo herë insistojnë që fëmia e tyre të ushqehet sa më shumë nga frika që mos mbesin të rritur. Cila do të ishte këshilla juaj? Ajo që thamë edhe më herët, do të thotë gjithënja, ushqyerja e drejtë mas gjithënjes, racionet të respektohen ashtu sipas këshillave të mjekut, të mbështetet më tepër ushqyerja e pasur me perime dhe me pemë, drithrat, karbohidratet edhe ushqimet me yndyrë të zvoglohen, dhe kjo kishte me qenë rruga ma e mirë, do të thotë edukimi i ushqyerjes së drejtë. Kjo do në punë nuk do në vetëm një individ, do në strukturat të tëra, do të thotë edukuesi parë është familja, edukohet prindi, mandej edukues tjetër është edhe shkolla, do të thotë fëmijët qëndrohen në shkolla dhe aty mirret edukimi.
Në shumë shtete në Perëndim, fëmijët që shkojnë në shkollë, ju e dini shumë mirë se te ne ushqimin e marrin jashtë shkollës. Dhe nëse ne edhe këtë zinxhir nuk e kontrollojmë dhe secili kiosk i cili qëndron afër shkollës shet kryesisht ushqim të shpejtë dhe fëmijët të gjithë e dimë që i kanë lanxhet me të pasura me sheqer, e kanë çipsin edhe e kanë ndonjë ushqim tjetër, e them edhe nga përpovoja, secili fëmijë, mos them çdo i dyti, ushqehet në atë formë dhe nuk ka fëmijë i cili e merr ushqimin nga shtëpia në shkollë dhe atë të haj. Kurse në Perëndim është tjetër situatë. Faktikisht në Perëndim mësimdhënësi nuk e lejon. Po edhe në Perëndim kemi shumë raste të tilla. Po kemi, mirë po, ka raste të tilla. Mirë po veç ta them këtë esencë, nuk ishte krahasimi që ata nuk kanë obezitet. Ata kanë obezitet, edhe Amerika ka obezitet. Mirë po në Perëndim kontrollohet edhe ai ushqim që i shkon fëmijët, kontrollohet nga mësimdhënësi. Dhe ai është edukator i tij, e kupton? Dhe nuk e lejon një ushqim jo të drejtë të miret në shkollë dhe mandej mos të infekton edhe fëmijën tjetër. Te ne është komplet e kundërta. E them nga një përvojë shumë e madhe, nuk flas rastësisht. Dhe një fëmijë i tillë te ne është e kundërta, nëse shkon me pemë në shkollë, të cilën ne e favorizojmë, ai fëmijë ka me qenë në një farë forme i kritikuar prej rrethit se duhet të jetë sikur Mesi. Prandaj kjo kërkon edhe mësimdhënësin, edhe secilin tjetë edukator në këtë drejtim. Kurse shtetet e shumta janë të e luftu dhe janë të tregu në Perëndim lider në këtë drejtim. Kongresin e fundit që ishim në Kopenhag, Ministresha e Shëndetësisë menjëherë ka ndiku që të rritet taksa në secilin ushqim i cili është i pasur me yndyrë, i cili është i pasur me sheqer. Dhe një gjë e tillë kur ndikohet, atëherë mundet me sjellë edhe të një rezultat më i madh. Do thotë kërkohet një hallkje e madhe, bashkëpunëtor të shumtë në këtë drejtim për me ardhur deri te parandalimi. Sigurisht që kemi edhe rrjetet sociale, kemi internetin, ku mund të informohemi për gjitha këto, për gjitha të këqija të cilat mund t'i sjellë Mbipesha tek fëmijët. Profesor, meqense jemi krejt në fund, çfarë të bëjmë që t'i inkuadrojmë sa më shumë fëmijët, që t'ja bëjmë sa më atraktive, do të thotë edhe orën e mësimit përmes aktiviteteve fizike. Po sigurisht. Kjo do të jetë një këshill edhe për mësimdhënësit më shumë. Sigurisht që mundem të bëjmë shumë, për vetë faktin që thash më herët që fëmijët, sidomos ata me mbipeshë dhe obezitet, kanë vështirësi në ekzekutimin e elementeve. Sigurisht që mësimdhënësit spari nuk duhet të kërkojnë njëjtë sikur prej individëve që kanë peshë normale, sikur prej atyre që janë me mbipeshë ose obezitet. Domethënë, gjëja e parë që mund të bëjnë ata është kjo. E dyta, që të zgjedhin ushtrime apo lëvizje, cilat ata nuk kanë vështirësi në ekzekutimin e tyre. Për shembull, ka mjaft lëvizje koordinative, në cilat në fakt ka lumtime, të cilat tregojnë që individët me mbipeshë dhe obezitet nuk dallojnë fare prej atyre me peshë normale. Kështu që në këtë drejtim të krijojnë sa më shumë variacione të përshtatshme për fëmijët që janë me mbipeshë dhe obezitet, që përfundimisht edhe ata të kenë kënaqësi gjatë pjesëmarrjes në orën e edukimit fizik, edhe mos të mungojnë edhe të njihen njëjtën kohë të barabartë me gjithë të tjerë. Si duket koha kaloi shumë shpejt, unë falenderoj shumë që gjatë kohët jeni pjesë e Imazhit. Faleminderit për gjitha këshillat e juaja. Shpresoj që do të jetë të nevojshme, sidomos për prindërit, që të kenë kujdes sa më shumë për fëmijët e tyre të cilët janë me mbipeshë. Faleminderit shumë. Suksese. Faleminderit. Të nderuar shikues, këtu edhe po e përfundojmë emisionin e pasdites Imazhi. Imazhi vjen sërish nesër, deri atëherë mirëmbëjtje. Thank you.